Vazhdojmë mëtej me bisedën që ju kam paralemruar edhe më herët. Aleanca Franceze këto ditë hapi ekspozit me titullin Studio Alex, një shekull fotografie e Pirenëve, propozuar në fakt nga shoqata franceze, si dhe disa fotografi shqiptare të fillim shekullit 20. Ekspozita në fjalë përmban rreth 30 fotografi të peizazheve dhe shoqërisë së Pirenëve të shekullit 19, të shënuara veçanërisht nga praktika baritore e ngjashme me ato të maleve të Kosovës, si dhe fotografi të fotografëve Kristaq Sotiri dhe Margaret Helsuk. E kuratorin e ekspozitës, zotrin Luik Shavin, specialist i fotografisë shqiptare, kam këtu në studio. Luik, mirëmëngjesit e mirë se erdhe në studion tonë. Ju jeni kurator i kësaj ekspozite, kështu që do të ndaj bisedën në 2 pjesë. Edhe për këtë angazhimin tënd si kurator në kuadër të kësaj ekspozite, e cila ka lidhshmëri edhe me neve shqiptarët, me që ka ngjashmëri mes peizazheve të shoqërisë së Pirenëve dhe Kosovës, si ka shku krejt ky projekt? Më folni pak. Është ka 2 vjet që kemi filluar me këtë projekt. Është shumë interesant sepse është një pasuri shumë i madh. Janë 400.000 fotografi nga gjatë një shekull, nga viti 1906 deri të fillimit 2000. Dhe është një pamje shumë interesant nga një rajon malore në Francë. Që i keni kombinu dhe ka ngjashmëri me malet e Kosovës, apo jo ato fotografi? Nështë kjo është edhe arsyeja që e keni sjellë në Kosovë, a? Pak a shumë në ekspozim eze fotografit të vjetra shqiptare, sepse ka disa similarities, ngjashmëri, ka disa ngjashmëri me fotografi franceze nga kjo periudha, me fotografi shqiptare, për shembull portret në studio me sfondit të piktuara, janë pak a shumë të ngjashme. Po në këtë ekspozit që është hapur këto ditë nga Aleanca Franceze, janë gjithsej 30 fotografi, apo jo? Kush janë autorët? A mund të një më në tregu? Autorët janë 3 gjenerata fotograf, një familje që quhen Esale, familja Esale, dhe kanë marrë fotografi kur kam sënë gjatë një shekull, dhe ai tregojnë jeta në këtë rajon gjatë shekullin, nga jeta pastoral deri zhvillim industrial në një qytet i vogël në mal të Francës. Po fotografët shqiptar, kush janë ata që i kanë ekspozu fotografitë e tyre? Ka nga Shqipëria? Po, janë fotografi nga Shqipërinë. Në fakt, fotografi në ekspozit janë nga dy fotograf, një nga Korça, Kristaq Sotiri, që ka punuar në fillimit të shekullit 20 në Korçë. Pak a shumë ka mësuar fotografi në Shtetet Bashkuara, dhe pastaj ka kthyer në Shqipëri, sepse nëna i tij ishte i sëmur, ka kthyer në Shqipëri dhe ka punuar në Korçë deri të vdekjes.
foto të tjerët, ka dy foto të tjerët nga është diçka shumë interesant sepse janë nga një fotograf, një vajza skoseze që ka banuar në Shqipëri për rreth 15 vjet në Shqipëri, ka ustuar në të gjithë Shqipëri, ka shkruar për kanun, për gjua shqipe e të tjera. Dhe ka qenë eze një fotograf shumë interesant, është një pamje interesant nga Shqipëri prej një e-wajt. Absolutisht interesant. Po fotograf shqiptar, fotografi të kosovarve në fakt, a ka diçka të inkuadruar? Ishte pak i vështirë me fotografin nga Kosova, me vërtet kam treguar 10 vit për para të diskutuar me disa vetat në Prishtinë për të djegur fotografi në Kosovë. Për deri tani kam parë shumë pak fotografit, më vjen keq. Por tani kam marë kontaktet me disa fotograf, disa koleksionist dhe shpresoj që në të ardhshme mund të bëjnë diçka me fotografi të vjetra kosovare. Po, ju jeni njohës i fotografisë shqiptare, keni pas kontakte. Çka mund veçoni nga prizmi juaj për fotografit e periudhave të ndryshme, fotografit e shqiptare? Është shumë interesant sepse në fakt për shembull me fototeka Marubi janë më shumë se 100.000 fotografit për gjatë një shekull nga viti 1858 deri pak a shumë 1950. Është një pjesë nga histori, nga Shqipëri, që është shumë interesant, sepse në fillim ishte perëndimori Osman, Perëndori Osman, i fotografit shkojnë deri luftë e dytë botërore, deri pavarësi i Shqipërisë. Është një pamje shumë interesant për histori nga Shqipëri. Mirë po, çka ju ka shtyrë të merreni me historinë e fotografisë shqiptare? Cili ka qenë interesi yt? Çka ju shtyrë të merreni? Kemi mësuar shumë për histori me këtë fotografi, kemi mësuar shumë për histori e Shqipërisë, sepse në Francë nuk e njohim shumë për Shqipëri, veçanërisht përpara kur ishte akoma një diktaturë në Francë, në Evropa, nuk ka pas njohuri, po. Okej. Keni dashur të zbuloni, të eksploroni më tepër, a? Okej. Dhe më thoni, ju vetë realizoni fotografia, apo jo? Po, nuk jam, me vërtet nuk jam një fotograf si profesion. Unë marrë shumë fotografet, për më pëlqen shumë të ustim në malet, për shembull, rreth Grenoble, në jugut të Francës, ku banon. Nga punë që kam bërë me fotografi të vjetra në Barzezi, kam filluar të marrë fotografit quasi ekskluzivisht në Barzezi, nga peizazh, nga malet,
më ka inspiruar fotograf nga Marubin, nga Sotiri, edhe nga Studio Alix. Mirë shumë. E tash të flasim për ekspozitën që është e hapur. Akoma është e hapur ekspozita në... Po, është hapur për 2 javë në Aleanca Franceze. Okej. Kam plan të lëviz ekspozita në ndonjë vend tjetër? Po supozoj në Shqipëri ose në Maqedoni? Po, shpresojmë, jemi diskutuar për Makedoni, për Shqipëri. Në fakt, ekspozit e parë ishte në Zagreb, dhe tani është në Prishtinë, kam diskutuar edhe me instituti francez në Sofia, në Prag, të tjera, dhe kur kthej në Francë, do të përgatojmë një ekspozit për portret në qyteti i Banjerës. Fundi Studio Alix ka punuar në Banjerë dhe arkivat janë në Banjerë de Bigorre në Pirene. Okej, këtu keni marrë mesazhe pozitive për punën që është bërë, besoj, në Kosovë. Me siguri se këto rezultate keme i vrejtë edhe në përvende tjera që keni me lëviz me ekspozitën, a? Më falni, shkuptova mirë. Pritni të keni rezultatet mira nga kjo punë edhe në vendet tjera jashtë Kosovës? Me këtë ekspozit? Inauguracion ekspozita kanë qenë shumë mirë. Më duket që u pëlqeu ekspozitat njerëzit dhe për të kanë diskutuar, kanë zbulu një pamje interesant për një publik kosovare nga Franca, sepse Banjerë është një rajon malore, është ka e njëjtë gjashmërit me malet e Kosovës, po. Okej, gjëra që neve nga pëlqenë kur gjejmë diçka të ngjashme. Zotri Luik, unë ju falenderoj shumë që ishit me neve sot në studio. Na dhat shumë njohuri për punën 4 vjeçare që keni bërë, për grumbullimin e këtyre fotografive të vjetra, të periudhave të ndryshme, edhe fotografi që kanë ngjashmëri edhe me vendin tonë, të realizuara në një krahinë në Francë. Do të më bëjë qefi si kur të ta bënim bashkë një fotografi? Paqetër. Nuk e prite këtë, po edhe unë si një fotografe amatore do të realizojmë bashkë një fotografi me ty. Me pamjet Prishtinës, edhe faleminderit shumë. Faleminderit.